E mërkura javës e kaluar ishte dita e fundit në këtë jetë për Sefedin Nimonaj. Gjakovari nga Skivjani Gjakovës i cili po jetonte në Molus të Francës që 19 vjet u qëllua me armë zjarri. Ai nuk mbijetoi plagëve dhe vdiq me njerë. Gjithçka ndodhi në praninë e gruas dhe tre fëmijëve, kur 29 vjeçari u kthye nga puna. Kushërinjtë e tij në Skivjan tregojnë versionin e tyre për historinë e kopshme të vrasjes së Sefedinit. Ty piqaja. Faktikisht që sot qitë më një kafe se qaj s'pedu, qatë kafe se sa ka njës me pi, ka trokit në derë, bam, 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 dera, jo, trokit e zakonçme, del me qelë derën, qatë moment që qelë dera, kërset arma, qëfar arme të sëlim, në qëfar ka pas, po, ja ka shprat plumët në gjoks. Këtu thonë se ende nuk e din pse u vra kushëriri i tyre. Aty ka qenë smije, hasirë, ka mujtë me mëndojë, shka po fati jo s'ka ndohë ma tepër. Nuk di mas nëse shka, pse, që fara syrë. Në Skivjan janë mërzitur pas lajmit për vrasjen e Sefedinit. Ky si pas të afërmëve vinë të shpesht në vendlindje. Prej këtë luftët e mas, prej si kanë shku në Francë, në ka arë shpesht në vizit dhe mas jo rritë. Kënë prit me gzime dhe martesën e ti, kënë bon shërët madhë, si familjarë komplet. Edhe ka qenë njëri me i aspekt shumë të madhë edhe i dashni të madhe. E pamja për Sefedinin nuk është hapër derisa trupi ti të sillet në shtëpi. Mediat franceze raportuan që Kosovari u qëlluan nga një fqinë që rënë dy katë sipër. Në banesën e këtij të fundit janë gjetur armë e pasaporta të ndryshme.